Ulet sërish numri personave të identifikuar me koronavirus në vendin ton. Përgjatë 24 orëve të fundit janë identifikuar me COVID-19 5 raste të reja, ku 3 raste kanë rezultuar në Durrës, 1 në Tiranë dhe 1 në Krujë. Ndërkohë numri total i të prekurve ka shkuar në 969. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 204 qytetarë si të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar pozitiv 5 raste. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 3 raste në Durrës, 1 në Tiranë dhe 1 në Krujë. Kontakte të rasteve të mëparshme pozitiv. Aktualisht janë 167 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Krujë. Në spitalin infektiv COVID-1 janë shtruar 14 pacient, 3 prej tyre në terapi intensive. Gjendja në spitalin infektiv paraqitet e qëndrueshme prej ditësh, me 14 pacientë të shtruar dhe vetëm 3 prej tyre janë në terapi intensive. Janë 167 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Krujë. Nga fillimi i epidemisë janë kryer mbi 13.500 testime molekulare dhe serologjike. Deri tani janë bërë rreth 1.000 testime serologjike në personel shëndetësor me një pozitivitet të përgjithshëm rreth 8%.